do ta vizitoj shkupin Kiril Petkovi gjatë javës së ardhshme, do varet nga vendimi i autoriteteve shëndetësore në Bullgari, për atë sa do të zgjas karantina pasi të pranishmit e djeshëm në takimin për siguri kombëtare, kaluan disa orë në hapësirë të njëjtë me kryetarin e parlamentit Nikola Minçev, i cili rezulton të jetë pozitiv me virusin korona. Të gjithë pjesëmarrësit në këshillin konsultativ për siguri kombëtare të presidentit Rumen Radevi janë vetë izoluar. Për momentin po verifikohen testet e tyre dhe më pas do t'u jepen urdhëra për karantin. Në vërsi të asaj, u çfarë imuniteti ka, do të ketë kohëzgjatje adekuate të karantinës. Petkovi vizitën në Maqedoninë e Veriut e paralajmëroi për më 18 janar, por u kritikua ashpër nga opozita bulgare, sepse në kushtet të marrëdhënieve të tensionuara së pari nuk vinë në Sofia autoritetet maqedonase. Kabineti i tij qeveritar nga presidenti i shtetit mori një listë detyrave, pa realizimin e të cilave, siç theksoi mbrëm Rumen Radev, nuk mund të presë zhbllokim të negociatave aderuese të Maqedonisë së Veriut me Bashkimin Evropian.